Sali Berisha ka themeluar një organizatë anti-amerikane. Dhe ka ndërmend të bashkohet harkut të organizatave të ngjashme në vende të tjera të Ballkanit, duke thyer traditën e deritanishme të Shqipërisë, ku deri më sot nuk ka ekzistuar një organizatë anti-amerikane, për faktin e thjeshtë sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë më kot partneri strategjik i shqiptarëve. Pa ta, nuk do ta rrëzonim dot komunizmin. Pa ta, nuk do të mundsonim dot futjen e Shqipërisë në NATO. Pa ta, nuk do të arrinim dot as të kthenim mbrapsht genocidin dhe spastrimin etnik të Kosovës, as ta bënim Kosovën të lirë, ta çlironim pra, as ta bënim të pavarur dhe as ta bënim të njohur nga shumica dërmuese e shteteve sot në botë. Pa ta nuk do të arrinim dot Marrëveshjen e Ohrit si garanci për drejtat themelore të shqiptarëve të Maqedonisë. Pra, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, natyrisht edhe mendimin e bujare të Bashkimit Evropian, vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, përfshirë dhe Britaninë e Madhe deri para pak kohësh vend anëtar, ky komb do të kishte një fat krejt ndryshe. Natyrisht ne mund t'i fajsojmë sa të duam për gabimet tona, për të metat tona, por çdo popull ka qeverinë që meriton. Shqiptarët nuk e meritojnë Tiranën. Dhe bashkë me shumicën e shqiptarëve ne e dimë fare mirë se ky realitet i përkohshëm mund dhe do të ndryshojë vetëm nëse ne bashkohemi rreth vlerave. Ajo që pam sot nuk janë vlera. Ato janë antivlera. Ata janë llumi i shoqërisë. Dhe kanë qenë llumi i Partisë Demokratike, tashmë i vetë pastruar me vullnet plot, me cilin kanë bërë derën më të madh çdo demokratit sakrificës, gjithë Partisë Demokratike, gjithë atyre që kanë sakrifikuar në 30 vite, gjithë atyre që kanë përndert i thonë vetes demokrat me apo pa tesërin e Partisë Demokratike, dhe që ndajnë e bashkë ndajnë vlerat më të mira të familjes, të shoqërisë, të atdheut, besimit në Zot, në pronën e lirë, të antikomunizmit me gjithë shqiptarët e tjerë të ndershëm. Këto janë ditët e përçarjes nga Sali Berisha, me gënjeshtrat e tij të paturshme, me fyrjet e parreshtura që u bën dinjitetit dhe mençurisë të demokratëve, kur hedh gënjeshtër pas gënjeshtër siç bëri me orë me radhë aty, duke ju stormunduar dhe ju të nderuar punonjës të medias, e nisa duke ju referuar ju dhe duke ju kërkuar ndjes, sepse në fund fundit prapë se prapë ndodhin në shtëpinë tonë, ndonë se nuk ka lidhje me shtëpinë tonë, nuk ka lidhje me Partinë Demokratike, ajo që sapo mbuluat për orë të tëra nga shkallët e partisë.